Mëngjesi për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lëvduar Jezu Krishti. Juftojmë në këto momente të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është diell dhe jemi në javën e 26 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java e dytë e psalterit. O hymë e anëndim, o Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Ja tash më hija natës porallohet, agimi i dritës në të kuq flakron. Në çdo përpjekje të gjithë le të lypim të plot pushtetshmin. Që hyji i dhimshëm për ne të largoj çdo angshti, të na dhuroj shpëtimin, na dhën dhe neve nga mëshira e Atit, mbretërit e qiejve. Këtë na dhuroft hynia e lumnueshme, e Atit e Birit, dhe barazi e Shpirtit Shenjt, lavdia e cileve u shtoft në përmbar botën. Amen. Antifona parë. Bekuar qofta e që vjen e emër të Zotit. Aleluja. Psalmi 118. Këngëzimi dhe fitoreje. Lavdërojni Zotin sepse është i mirë, sepse mëshuar është dashuria e tij. Le të thotë tash ti Izraeli se ai është i mirë, e mëshuar është dashuria e tij. Le të thotë tani shtëpia Aronit, e mëshuar është dashuria e tij. Le të thonë tani ata që druajnë Zotin, e amshuar është dashuria e ti. Në vështirësi e thira në ndim Zotin, Zoti më dëgjoj edhe më shpëtoj. Zoti është me mua, zdruaj se ka që më bën njeriu. Me mua është Zoti ndimtari im, për asgjë i bëj armiqtë e mi. Më mirë është të strehosh të Zoti, se të kesh besim në njerëz. Më mirë është të strehosh të Zoti, se të kesh besim në princa. Më rrethuan të gjithë paganët, i shfarosa me fuqi të emrit të Zotit. Rreth e për qark më rrethuan, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më rrethuan por si bletët, por si zjarë që merë flak ndër fera, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më shtyn më dhanë shtytje për të më rrezuar, por Zoti që ndihma ime, fuqia ime e lavdia ime është Zoti, ai është shpëtimtari im. Ja, brit ma gëzimi e nganimi, në tendat e të drejtëve. E djathta e Zotit u madhërua, e djathta e Zotit më lartësoj, e djathta e Zotit u madhërua. Sdo të vdes të jetoj dua, do t'i kumtoj veprat e Zotit. Me ndëshkim të rënë Zoti më ndëshkoj, por nuk me lëshoj në duar të vdekjes. Mi hap një dyer të drejtsis, dua të hyj e t'i thur lavde Zotit. Ja, këtu është dera Zotit, në për të do të hynë të drejtët. Do të të falenderoj sepse më ke vështruar dhe u bëre shpëtimtarim. Guri që e qiten jashtë përdorimit ndërtuesit, erdi e u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë, sa mrekulli për sy tan. Kjo është dita që na adhuroj Zoti, të galdojmë e të gëzojmë në të. Ma jep o Zot shpëtimin tënd, dhe o Zot jep të mbarën. Bekuar qoft ai që vjen në emër të Zotit, po ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Hyj është Zot ai na ndriçoj, rendituni të gëzuar në rreshtin kremtor, me rema në dorë deri në ballë të lterit. Ti e hyi im, ty të falenderoj, ti e hyi im, unë të madhëroj. Lavdërojni Zotin sepse është i mirë, sepse e mëshuar është dashuria e tij. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Bekuar qoft ai që vjen në emër të Zotit. Aleluja. Antifona 2. Ti këndojmë një himn Zotit hyjit ton. Aleluja. Kënga Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijes leta lavdëroj Zotin. I bekuar je o Zot hyji i etërve tan. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj.
i bekuar emri shejt i lavdisate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në tempullin e lavdisate të shejt. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në fronin e mbretërisate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je ti që shqyrton humnerat e që rrimbi kerubin. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në kupën qellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Ti këndojmë një himn Zotit, hyjë ton. Aleluja. Antifona 3. Lavdërojni Zotin sepse ai është i mirë. Aleluja. Psalmi 150. Çdo krijesë leti jap lavdi Zotit. Lavdërojni hyjin në shenjtërorin e tij. Madhërojni në hapësirën e kupës qellore. Lavdërojni për veprat e madhërueshme të tij. Lavdërojni për madhërinë e madhe të tij. Lavdërojeni me zë të buris. Lavdërojeni me harp e me citar. Lavdërojeni me tupan e valle, lavdërojeni me korda e me fyej. Lavdërojeni me cimbale tingëlluese, lavdërojeni me cimbale brohorie. Gjithçka që merr frymë leta lavdëroj Zotin. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdërojeni Zotin, sepse ai është i mirë. Aleluja. Leximi i shkurtër marr nga libri i Ezekielit profet, kapitulli 36, rreshtat 25-27. Kështu thot Zoti, do të zbraz mbi ju një ujë të pastër dhe do të pastroheni nga të gjitha ndyrësit tuaja, do t'ju pastroj nga të gjithë idhujt tuaj. Unë do t'ju jap një zemër të re, një shpirt të ri do t'a fus në ju. Do të nxjerr nga mishi juaj zemrën e gurt e do t'ju jap një zemër mishi. Shpirtin tim do t'a fus në ju e do të bëj që të ecni urdhrimeve të mia e t'i zbatoni e t'i shteni në veprim gjyqet e mia. Përgjigja e shkurtër. Të falenderojmë o Zot dhe thërasim emrin tënd. Të falenderojmë o Zot dhe e thërasim emrin tënd. I shpallim mrekullitë tua dhe e thërasim emrin tënd. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Të falenderojmë o Zot dhe e thërasim emrin tënd. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Është më të vërtet biri hyjit, ai që kryen vullnetin e atit. Aleluja. Kënga Zakari sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyji i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjt, se do të na shpëtojë prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjitha tyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjt, e betimit që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të shliruar nga duart e armikut, në shetri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të tetë lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur udhët, për t'a vënë në dieni popullin e ti, se hyi do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në sajet të zemrës së dashur të hyi ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qjellit djelin, për të shëndëritur ata që gjendën në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tan në udhën e paqës. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen.
është me të vërtet bir i hyjt, ai që e kryen vullnetin e atit. Aleluja. Lutjet e besimtarve. T'ja shprejmë lavdin shëlbuesit ton, i cili erdhi në këtë botë që të jetë hyj me ne, t'i brohorasim. O Krisht mbreti lavdis, drita dhe gëzimi ynë. O Zot Jezus, dritë që vjen nga lartësit, fryti i parë i ringjalljes së ardhshme, bëj të shkojmë pas teje që të mos rrim në hijen e vdekjes, por të ecim në dritën e jetës. O Krisht mbreti i lavdis, drita dhe gëzimi ynë. Na e trego mirësinë tënde me të cilën përmbush çdo krijesë, që kudo dhe në gjithçka ta vërejmë lavdin tënde. O Krisht mbreti i lavdis, drita dhe gëzimi ynë. Mos lejo Zot që sot të na robrojë keqja, por bëj që me të mirë të fitojmë mbi të keqen. O Krisht mbreti i lavdis, drita dhe gëzimi ynë. Ti je pagzuar në Jordan dhe je shuguruar me shpirtin shenjt, bëj që edhe ne i sot të veprojmë të nxitur nga shpirti shenjt. O Krisht mbreti i lavdis, drita dhe gëzimi ynë. Aty ynë që je në qiell, u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hy, ti që më së forti e tregon gjithë pushtetësinë tënde, me falje e me mëshirë, na ndiko hirin tëndë vazhdimisht që të ecim ka të mirat e premtuara dhe të bëhemi pjesëtar në lumturinë e mëshuar. Në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tëndë, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shejt hy për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.